dit bikësi. Ka po mi është ranuk? Që të rote e i disimi. Po dhe që të orët pak ma herët, a përshë se në nëzoni dimni? Alo, e s'kom plas vak ma herët. Nejtë, që boj i bishi? Po është ashtë në, është e gjantë. Drumët ishin sus. Su kon keq, me shku me bona i kërë drugatin. Shre që hinu më dimen. Shkuj. Meri këta djemët, i shko sa ura. Rruë nuk ka pak. Kini mendjen. E ti një shrekena punën. Më s'kitem. Hajë që ka një kanale. Buko! Po ja. Mërë regjën, hajde pas me. Me nërë. Po, regjë! Regjë! Po ja. Merë të gjellën e hajde. Në merat. Femite po mduket. Po ma atë mu, vishë mirë atë mu dashtet. Përret! Uuuuk! Miq! Bom! Thank you.
А спошини се не бонси биша те играе по на онгар ни редетен. А спонди ви чуйте се ката рам по кендон. Јам го јува дјержи да бракула, а се опрос по дојме дар, ти чак сорва. Пимет, ти е не меѓен мус? По, та лјутам ба царејц. Шко е поди? Шко ме дон? Ми джас дежа на скен пропаз ветес. Shko atë ujë se unë nuk duhet gjatë. Unë du me falë gjakën. Zbën dobi, mi gjatë dhe gjatë në skendë për posë vetës. Aha, ka të idi. Atër shko atë ujë se për panë vra mua, s'ko me vrasë atë emin. Lala ka ka tërbu. Dikush është tërbu, kush nuk e di. Valoj, le ti lutë të zotit që qëllova parë pra ma të, se patë me vromi gja. Dhe qërë kja në mungën? E, qka patët? Heu si nuk i përgjava fijet, bom, zë. Menqëm është ajë, më që jam bojë gojlën. Me kona që i menqëm nuk banë, qka është ka banë? E, a more vesh? Pse i kështirë burën? Po, që kanë qenë vromën e të asomit. Ani? Ramadani kështë vromën të jarë. Qaj, pas ka thonë? Ju është pashti zërëse që një matë matë me ndjerë gjakën. Mandej? Mandej minë gjatë si minë gjamo. I bënë o gjumë e thëtë. Po ku jenë mështë të ku e ndjerën gjakën e ta bofësha e ta rëtëlefësha. Mështë të ishin burra ndërmjetë. Po atë mu bo gjakën dhe ngunë. Po i valo, i redë. Edhe na jemi ka jelam nëmet. Po i shpia jonë kështu s'ka bo kur bre. Bile, hale pa i si i denozën dhe e kemi marë gjakën. E kemi marë, por. Po qka? Kur gjë? Vesh mendja është të më shkejt diqka. Në mbramë i mashku dhe shpis shavanit e dhe bëllë djali mirë që desa. Puntër, i urt, i pasher, dhe shpunën e vetë këqyri. Po i valoj, edhe ti e ka jelë nëmi. Po i bogër për ta ka vra? A i s'ma ka vra? Po ma i ti. A i qërë gjakë? Në shkohë taj, është gjali ti. Gjakë është gjakë e jo ujë. E gjakë të dhe pakume gjakë rejë. Po dhe për punë e kjeqe. Kona që kjeqe, edhe hojë gjakë e topi këshin dalu si shumë të tjera. E mërë u, po që tapja në durë të atyni që së ndojnë. Dhe që në këtë na hije mërë me në tretë gjasin, lirë mos e tjere. Po e ti din tri letër në djelë ma tepër, po na pej vokti kështu e kjetë. A na me mbojt të, a? Po po të vetëm ti, po kun marë më të matë me inë të bura, e me ndëgju ka gjuj me fjallë që së mund të atyre gjaku në kostan. Po dhe një me me të thonë të drejten, baba i ti ma ka vral babën. Por edhe këtyni të lesve ta nuk ka pi drejt që trunk. E nuk din me bo kur farë ma betë është tjera në këtë dhëta shketa, veç i në zëjmë të fundë. Bërësha zëtë në ty të pas kartullu me ndja. Po, do të në rësullohet njëri, as po shesë se më bëte me farun. Ne pas me unë tonë këta mashkuj kunde patricive që po botë, po është ma miro konë. Nëso që po shkojnë dhe me veti, që qatë në rësh. Ashtë orë të shkrume, moshkli me dhejk pe pushke, e fërë na pe dirgje. A i keni thirë të gjithë? Të gjithë? Të gjithë. Deri një. Ashtu pra. Mjaft jetoj ma i zagarë. Te e për bile. Do shta kujton se kam harruar. Duhet ta din Ramadan Berisha e ton bota se mos me meti din me rujtë ftyrën e vetë. A thua vete me gjak për dash kam nërujt kjo tyre shkejt, të minë gja. Baba i ti e kam jel, e kynet e kur. Trupi se lun, qka të mbilsh, atë edhe kore. Aj që e kam bjell, dhe ta kur. Por kështë se kam bjell, se mi kur. Baba i ti e ka shtjar gatre. Aj që është gjall? Mos kohë taj, është gjalli ti. Gjak është gjak, e jo uj. Mjaftë ndaja me krye për dhe ndërburën. Trimit nuk e thojnë gjithmonë trim vetëm që di me vra. Por edhe kur falj. Zë gjo më falj, e gjakun nuk faljet. Si s'faljet? A gjë marru më ftyrën farafingësit? Ndo shtë atëherë kishëm me zbarë. Po, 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 po
Kurë për jetë, një pas rëtullu këti, mus më ka rëtullu e. Hej, baba i ti në venë, këtë rëllën prit me dalë ka me cupër hava. Si duket i meri ka këty në qafë. Hejt! Po shka e vën mendi mu. Po, po, po. E vënu se pas ka zonë. Bash minjës. Qysh sante do t'ja qenisin i tup tranafile ku që rëzemrës. Jini të gjithë. Të gjithë. Ne të apatë. Ashtu prava. E dini që ju kom të jirë. Ndë gjani ka. Sot ka orë dita t'ja të bardi fëtyre shpisur. E, hajdi qoftë. Deri sot, as gjak, as varë kujnë që falim. As që të të mundet. Deri sa të kemë ty. As bab, as bab gjysh nuk të avdicin me ty njësa. Po pe i pushke. Qohë e më kune. Ma mirëve në atë desim si ata. Se sa asmi me në jetë në kam pra në ty e të në manzereve. Dhe është ta me thonë se duhet të nëzirim gjakun e i bishit edhe hiq më lërë që thonë të. Repsa, unë më ati këm pas dasht me thonë se ashtë marë e madhe për shpinë tërë me nga marë gjakën s'ka gjatë. Ani kush? Kërkushi. Ashtë dashtë një zonë të rasin e jo? Po ashtë ta në rejtë e kanë djerë gjakën edhe së dretin që gjakëtit. E na? Së po hejmë zëtë një arrasë birin. Po i pash mirë se sonë të pjanilin krypë të ajpune. Këna i në guve të halë këtë mëre? Po hajde mëre. Po për shfar drejti i malë këtë mandere vjetë? Ose ti përdorëm si burat, e ta të borë në syrën, ose po e akum grave lë ti voj la grata. U, kur në disa harë jam morë ramasën. Po kërkun s'me shokë, kërkun s'pëdhe. Po, në gudzure. E sa do më thanë që i shku në bazarë? Ashtu në gjeva, adhëm. Ku më vendohë se kësa i radhë të apresim të kërurit drumtari? Ma mirë, nuk bonë. Atu në e në vrahë baba edhe mingja. Atu i kemi ndjerë dy qaqe. E atu edhe këti i bëja këpuksin krypë. Kam dje se sarë që po shkën pazarë, po këthejet vërë. E po më shëf kanë malë. E me tromë të erit, po shkaj kanë shpi. Të ndërë po me qanë nga tia spiku me të shumë zumë dhe. Kja atë demi shkrejtë. Po qka po këthejnë të i bregurë? A po të dhimë ta? Bolë rejtë! Folu. Dhe është ta me thonë se rritën është dorë të azonë ka këshomi. Po shdo të arru se është trim qatiri. Po boj ke dhe arme me vete. Ani qka? Qa po të me thonë me këto? Jo, kur që veç? Po i që e si mu kish bërë kish me krisë dhe tina? A ti frikohë në një klyshit keq? Ta është bërë e mo për jetë nuk du me ndëgju kësa fjarë shpitene. As për te, as për jatë njoni që hanë bukën dhe shkelë prakën e shpinsime. Gudë dhe ki. Kale mi gjamu. Po nuk me mërë e vesh. Dhe është ta me thonë se zë më rëziku me dojë vetëm një pushë shpritë. Po, me dojë dy atri e mos më rapë të i gjohë. Një pësëf ju, mu s'ka në pësuhë. Aqë ma mirë, dhe nisa nuk pashtë mi qasu me zëmberin, se du t'a shëshnujnë edhe të tjetë. Do t'kemi punë edhe me ta. Që qa për atri një gjeko, po hekur me brejtë se s'kemi me nëm pa e morë shpirtin. Gjaku me gjak du t'paguat. Kështu kanë thonë të partë, kështu thonë me dhunë.
Ndryshe nuk mën sa ta mos mehneti gjall. Deri kur do të derdhe gjall kushtë? Deri kur ka me vra vlan vlan? O, njerës. As po shinë që më shinë në shpijat. U janë gratë e veja. U janë femi tjetima. U janë nana dhe shkreta me duar në gjij. S'po shohas një janin. Por po i shohas zemra të si po i copton helmi. Helmi më i rëzikshëm. Helmi më i pështirë se gjatëmi. Hakmarja. Lavrasja. Eri ku e ma? As po e shihni. As po e ndini se dhe to ka sili po na urejnë. Ku ashtë a zemi me shtatë mashkuj. Në një vadë me shtatë du po to këtu në ilion gëratë. Dhe të grasi të të qyqe që më shëllë në kurme një kërje timo. Për një kulosu shkretua botra syles. Për një shteku më shëllë konaku i sadikut. Mëndet. Gjithë mo, filloj me një, e mbaroj me një mdhet. Ja keni vu synin me javra nanë shkret vetë me ndjallë. Me ja pik dhere në konakut. Bol plak! Vaj kaj për ato si ka ba baba i ti. Bon, për tanë! Së bon ome pëse fëllë? O më zgabohat se nërë të vërtetën, o musë. Bon, më për tanë! E nga musë? Ljutë ju zdoat e qia, gjus njeri se ta është kisha qeni i shabdini! Ma ato! A vëdhin që të gjithë? A po do një mjë pluka një fatulese, vajtoni! A zemin, cynen, sadikon! Atë jemi s'petoni, vetë të hamargjakun, e ju pasaj merë një fasuletat, e vajtoni nanat e shkretat që pëmbesin për vetë mi ndjanë. Babi për mshirë, babi mi zorë, a lasu mine qaka. Shka? E me herë, ma të matroni. Bikisha të ikra, po të një me vrahë të atjani. Jo, jo, ma të pari vrahë një mu, e më ndeja të. Në gjamusë. Në Ljuk, a kësë marrë jetë perspektivë më kune? Ty e djali jetë. A kësë marrë e jetë prunë i zotë i muzmeneti të ndojë prej tre e prej më kune? Kiqë më shishtë? Ulluni! Ulluni së marrë një kone! Mësa kisha një të vetëmin, kisha një akpot këjtë si pullet. Aj, a gjami vremit? Aja gjami! E kë? Ma tos! Ka njës me humbur nija, me rdekë nija. Edhe në ajtetës do t'jem gjendje një me e kamen as pushkës, as altis. O, zotë, qka po të më në gjithë këtu? Koha po ndryshën. Koha në ndryshën. Dhe qatë rezembra mus me meti të shokve ti, s'ka më shkel kanun i shajtin e duke gjithë, por kry për kry e gjatë për gjatë ka më që rrugë e sapet. Në rrishë nuk bërë pa rrëtu dhë toke qëllë. Ua, bus me veti! Ua, hajte mërët! A jeni si një burra? A je së je kamerë binakum? E uk. A je kamerë? A je mus me veti. Hajte bujmë. Bujrëm ka mërda zemjën. Zemjëra. Qera pus me veti, shka e mërzit kështu? I biri e nëj pak. Jo, jo. Pa jemi mu ka bu mazi se osmi. Një shpirt pulle e mrashtua se nuk onse jemi. A edhe nuk mundet me qenë si ti. Jo, Boris, por kohën e ti ku pas mund t'i gjoqe. He, marë kamer. Na i kemi bon, e këta përdojt mi falj. Faqe zez.
Pe kohaj po vjen mi gja kamer. Pre Recep dhe lis. Qka koha dje kamer? Si as keni dhja? Jo që besa në sens din. Pro unë kanë zërë dy zote. I kanë zërë dy zote? Po që besa dhe mo shpër matë mjetë lam në mojnë të bojnë të rukë, vesë me një mazet me prit. Jo u i lumë, dora i lumë. Pa ja është të bojnë të rinjëmat. Se lomë ka bojnë me atë unë i kalli se për dhe keme shkutiko. Talush! Bina trakibre! Mërë të qojmë ka një parabuke. A bronu edhe ju, rejt. Hajde ka mërë mirë se në ka orë. Për të mirë mos me meti. Ndë gjëva se prom kjo pas e mura Madonis. Ku rrët klyshi me hangër qenin. Hajton me mzu mu kur e nëzirë ju në gjakun. Ane? Paj veç në enën burrat në mjetë se kë ka po atë gjaku të ingun. Për kapën atë parlon mirë që të përjasë. Në musë, dhe keqë po. Kënë dhe me komi të doma që apërë me jahje kryt. Ta porë e banë ku njësë për të morë përdoj. Që dhejë së ka mërë ku shrej gjohë. Po punë 24 zatë të kumë botu. Po e ti gjithë vëllë e konë hej. A, jëmë konë marë ka mërë po. U pljaka. Isha po se me lonë dikën me në zonë venin. Mo së asurë hej. Që ki uken e rejtën e gjallin e. Po, po mërë ka mërë po. Po shkojmë na, me ne po shkojnë edhe shumë zanë tjera. Për gjallë të unë ka njës me umbur njënjën, me vdektrim njënjën, e shumë zanë tjera. Murat, a njëtë se shka po ka të zajtë la e smonit që këtë imbron për gjërbeti. Se a gjallë ko ka? Po hej, që dëmë djetë ka ditë kur gjallë për ta. E qka po thëtë? Qka po thëtë ta? Po e kërkojnë që kur të nakës të sa. Po ishtë gëvanë mërë ka nërpe pati Vironi. Asë plëtë po bajke. Fëtë kishtë gjithi valegjenit kërhy. Ishtë bo, thushët, dhe ishtë nuk është një tiza beli që beza. Valo, e të këtë. Në të eri la te. Poj, na fyrë që ditëm atyne, ata neve. E pëse neve rritë, më të pëtë fejnë atrosh, ta shë dhe nëve për leo. Po qështë, jo. Duhet për leo e misi gratë e këshia? Këtë punë t'ja jetim dore njoni tjetit t'ashtë të si që bojnë ata. I gjuatën e buta lakinau. E pse t'vritem ku se mundë më merë vesh? Leo, Boris, në adim që ashtu ishë bon, po... Mirë pëthu, kamer. E dhe ashtu ishë bon. Diri sa goja kishë ruftyren. Po diri sa atar unë gry kamer zërës, që besa në rizhe nuk bojnë. Tojnë se shkolla për ndërshej ka njërëzit. Se pa shkollë, me tepja? Jo me tepi, po shkolla. Hoja ku mësojnë djetarët. Po e di, edhe në përkisha përshkojnë kamerët a mënë puna, lini e tova në marinash. Po babë e babë gjesh në vdese pa shkollë, e gjonë se mungoj, mualife. Maria ja, mualife kja, gjako për derdhe, qyqa për ashtë dënë kongën, e dheri kur, pa dhe për shofim. A një gja kamerë, qaj? A për të vije u këso qova. E ka për ngutër shtë kamerë. Tonë të kopë tjerë e s'njohat i shpet barakarit. Me dhe nuk anë? Po, përdeshi me plesnu të qëtës në zirë, sa me paku për të vijet të rarë moshkët e federalitë. E kur është dhëmë? Sonë të barakarit kështë tonë, ma si shkohës mi janë zërë gjakon, dhëtë mi a paku. E kështë të rarë komandiri në sanitës për darë. Që që? Hajë, që e mi gjakame? Po, për të mi e së qëva. Në vesë pos me vetë. Rruga e marë ka me. Rruga e marë ka me vetë.
E, medet, medet. Halku pëj bojnë gjaqete, pëj nxirine, e na? Po këse është kur kish pun me pleq ma tufa, ma gjami? Vala bre, me fol drejt ka del shpirti, kërë ndëgjoha pjakun, zemra më një ti. Me esap një misë kisha mujt me mytë, e le mo njëri. E kur për të ndëgjoj ty, peshet e vila, edhe nonë e babi kisha vrap. Ne me s'kemi drejt më jënuaj. Jo veç më jënuun ta. Po më jak po të krytë më raptit. Të rëndaj ketë. Por a gjamia bremis. Në në anë është të ri. E në anën tjetër qysh në vëzhli është shak me ta. Në malë. Në fush, në katon me gjonë, është rrit me ta. Vala, qashtu është. A një qka që rrit me ta? Unë me aja s'ka lidhje. Si me s'ka lidhje? Po e s'më të harrat le. Më s'mujt me harru rrit, me të ma në men. I më rapshti. Vala, rakije mirë. Qitro për bona, e qitro rakije s'kërkova. Rakije miru. E tri vjeqë, veç e ka një farbehane. Një me e pas ka një fardohme. Ah, kur se si nuk po më zanë një qka. Qen ka pak e but? Po, po. Po t'ka të dënë sytë se sa e but është. Se, mës po kujtën si e më pia. Jo, veç të kanë vëglu pak. Burra, bomi. Na të re, ma si të hami drek, duhet nalim në dhe të merim vesh për prita. Se bak i mund vjekushe në aprish pun. Tarjush, mërë këtë sufer. E kej, zëtë një. Së që në djemë të hanë, kaj ka fshatë buk. Që 20 vjetë martes e kur dhe detë mira si bona. Gjithmonë zemë plat. Ose kem në gjatë, ose lipëm gjatë. Ku kem mashkujt më të mirë, i farajt ljumi hakëmarjes. E dhe ata së që kanë betë, janë të ndjek rrugën e tyne. Ah, baba. Babën tanë, bia em, e kish malku zoti qysh kur kish lindë. Kur një herë nuk diti me ture hatë, për si kur tishtë bishe eger, e ju njëre, nanë. Nanë e dashtën, shumë bia ime. Që të dore me zemër dhe me nda, se kishme në duk neve si kur të ne këshim vroj merin. I rafë gurët e drunit, qapëshi me bapa të, një dritë të syve kena. Shumë bia ime. E mos me ndasht të zi, edhe ato ashtu e kanë, nëmë e vetë e motër e vetë. Fa dhezat, a ishja nëmë, shoqja ime shpirtit, bretë mu martu me te e këta pëdoj mja vra, e mja hunë për jetë. Për babën tanë, s'kysh pas, as hastret, as nëmë, as motër e as dashni, pa shpirë, edhe djallin po të vëna pa cukë. Mua më ndej s'me dohet jeta, a mund të asho ojshen të grite vajtu si qyqen divorën e ti. Pa të zezat ato e qyqet na. Mosu me zë djallin nëmës, se dhe kja ka ljallë. Po, po. Po kaloj në orë. Po kaloj në minutët. Po ja prave të vdekja shoku tim të zemrës, që e dashta ma shumë se vetë vetët. Që edhe ti e dashte dhe mbajti në përherë si muë.
Ah, zdejt jeshe dume. Qka me bo djoli jem? Boba, di ma mirë se na. Boba, di vetë me vra. Apo djeli? Vetë me vra. Po të në më vra, debi. Hopli vejtuj. Hajde, bia ime. Kushe ti dhe sa kina me pa? Baba ti më mirë se na. Babi pa më qirë. Ümer! Ümer vla, çka ki? Ku ku për mu çka vëdëm në dzejt? Çka o po? Çka ki? Çka ki? Çka e dvejm kështë? Ko të gjuskan? Po e di. Ja. Ko apo ka gjan? Ti për adremin e un për ojshë. Ja. I kërgo. Edhe dy muj pres që të martuhet. Të vetë nuse, të bashkohet me zemën e vetë që ja fali mati ati. Jo dy muj, që ish nesër do t'a përqafoj, por të ftof paguj dhe me sy të mshelën. Nesër, e derën e vdekje do të vajtoj si qyqën t'i forën e ti. O, botëm, të o t'i zemba. I kërko! Dali këtu! Duhet të ishim menën. Ju e dini se tanë katun jetat në Azagar. Pa qësh ja? Mund t'i qënë fjallë kurse në aprish punë. Esni me në njëni. A i keni pushën regull? Regull janë. Regjë. Të në të majtë, po, për u plivadheve të pata, e del një mandë, a del shohë është e pushtë, po, ukë, këtu mërë në dja, e drejtë e kodre e pëllëzume, kur dalë që nalë të rujë për të shekush, e drejtë e une, unë pritën dhe të nëzohë mazgurit, e jo dy do të bini për vija, për anash, kështu që në shajnë tëmë, që jesëm tretë për herë, më sa pëtë një gjallë. A dhe salion ma fuga, po, si të shumë? Aja është Ha, ha, Eriko! Edhe se po. Ku? Po, se po. Esni, kam një pusht! Da, lëni. Mas pari vram një mua më ndetje. I poshtër. Qitë o klysh! Qitë që tash po të shkyn me dhëmë! E mus, e ngu të tash. Ka dalë ka merë! Pak së morje të perspektit me alkumi! Up! Njëm dhe klyshin! Hej, ruje, boni zgjidhe më zëmë prilë shpe. Ka me, up, kap një pusht. Ah, Katila.
Bacarej, lëshëm të shkoj. Në dini se qka më ka bëhet. A debi nëmë. A debi të në vra. A deni së dinë për këtë. Dada me anë të s'ka më besue. Unë djali ti të saj. A të t'kim t'ju në t'aku më sikë të asaj malëshorje. Asaj në anë fisnike dhe bujare që të të mështimën dhe të zeta. Dhe me duhur me gjitë të mbetë të shkrejt për jetë. Ajo ka më mbetë. I merë birë. Më hala atimit, a kini zemër, a kini shpirë. A, të kisha me pështu prej tujtës që jam gjekë të Europeja, me lumë të kisha me qenë. Të kisha me vdekë për ati. Aja ku më mbejë, i merë bje, ku e ki vlovë. Ku më hala atimit, Bacarej, nonë, qëmë një të shkoj. Unë e di se ka shko në atimit. Bacarej, shoje. Hajbre, Bacarej. Shko! Paret, shko mas t'ina! Hajt, bre, Bacarej! Shko! Do, këtë e këpallisë! Haide, u. Oh, my God.
kjo! Hajde një pregatit një gjenazën! Gjamut, se je me gajet? Si bret kota në gojt gjarë, një të bre. Gajret, bre, mos gajret. Ah, gajret i zi ashtu. Kërkush nuk e di pe provuve. Na, njën, këtu ho, muso. Edhe to bidit shpejt kanë në mljon. Ti djetë mona këdo më gajret. E tash? Dhe më nga botok me këto fjallë. Më botok nuk është kur gjë uk. Veç ku njëri po baj ka drejtë si unë, edhe to ka gjinja për urejkan. Shka me bo, a kësirate pas këm pas.
Mos në rap me haru omus. Qfar dhe zëze mu ba, kjo nuk harrohet. Kushe dhe se qfar name na pas ka zon? Aspedina. Name gjakut mi i gjestan që hëna nuk mujtë me marrë. Po, po. Mirë, tha uka. Gjithmoni e koni forte, tash? Tash zemrë më shlodh. E është kam cëptohet. Nuk kam fort, mo. Uk. Prej kajt po vjen. Ku ishe? Te gjamia. Shka po thujnë? E zë, ku hene ku del ki mua betasht. Shumica po thonë se ti ma se rëf pushë këndorë. Shka? Bilemi Gjazener tha. Unë një avë mu se mirë. Pushka e ti nuk qëtë ku dove në shka do. Se sa për atë gjak tha se ja ka bërq me dashë për 24 saate kallë me shpije me shka ka. Sa i tha. Ka kanë drept, një bështak pasullit. Po, zëneli është shtrimi meq. Po në veta, me konë vend të musës, nuk isha mujt me vra kur më kishë kujtu amanet i djali. Ku për dika i për amanet? Edhe ati ju kishë pak lutë i meri për me të ndarë ty. E din qëfar amanet i kishë pak leon më gjithë zëner dhe pjeshve tjerë? Qëfar amanet i? Kur zdes, mja bo vorin për skej ti. Për skej kuj? Për skej ademi ta bo. Për skej hasmi? E ka dosh si vohë muso. E lone kom dosh një gjadan. Dhe i sa u hasmu më në ta. Ora i skopaj. Babaj ti. E a i ka vdek. Në ka vdek baba u me djali. Baba e ka mjel. E ky ka me kur! Mi Gjazenel ma tha dhe i fjallë që nuk dita që ka mi thonë. Më zumra në i gjon? Jo, jo, vishta. Ma Allah ja kësha po mu sës me ma vro një mosh kultimin. Se sa atë? Po, po. E ka ndarë shtën katunit. Je pëso konë djali jenë. Veç aqiri. E me pas gjithator. A dit natje ma bani. Mas pari sa vram një mu, e ta një shko vran adeni. Adeni dhe shkam djeva? Shka? Gati e kish pas vra vetër. Kush? Aja ba. Adeni. Jo, jo. Ata më shmëndohet me ban. Ato të tapajun. Kishin pas kajt e shpia ti. Si kur ta këshin pas mashkull të vetë? Kur sa ty? Po shia i ti, a zemi. Po ku jam mështune? A më dhës po mendojnë që për natë të pa fali gjakun? Kurë për jetë? Po ish mshirë në shpe, as në bashkë po këtë veke me dalë. E dhune u këm shenë ku, e po vjenë marë me dalë në bërë. E, me dhe të pasë. Këtë halë bukën e vete hane gajtën e puje banë. Prejtë tonë. Majri shpisi se do rasi. Falen halku apo jo? Ftyra do të rujnë që pas zakoneve. Zakone odash. Odat kanë për burra. Mos ti kishim pas. Matë mirë ishim pas. Si do të ishim matë mirë? Kure kishim hatë burnin me të mira. E jo me këshi o mus. Të rimat për ato nuk din. Tana një non? E ftyra nanëm tjetët! Ashtu është. Po trimi përmën është njeri i paftyr. Aj duhet me ka një meshen. U shka ti nuk duhet me vetë ku do dhe në shka do. Po atje ku duhet. Ma që pëtën me endë më shqit! Ko atë është me gjujtë në zdejkunin tani. S'kam nevojë për qiva tua! Mirë, mirë. Veç ko atë është me vrapë të zletë. Aj që i ka hinë dhe nuk shohet mu. Bolë, hëti dhe që pagoj! Bolë të më të me tra në umbre! Mi Gjadan, le më se më sporsh, zotën.
A për shëzi është kalun të mes. Njeri në mesës nuk edhe në rëzit të ukë. Dora fort do të put. Mi një gjatë dhe ma mirë se na. Kur i kom të rypë në kalit, ajnë të kësa të rikom i për ukë. Mësele, ndihmoj. Leja, Boris, se për që pa pojë të ki. I që të gosë të më bërë se të ashtë dëgjë e jërën. Kota është ashtë me të folë për ata shkohë mo. Duhet më rujtë mos po bërë në një gjamë me zis. Edhe? Unko, vëna e me një ka shkoj. E, me dhe, me dhe. Edhe dhe e kuër nuk e di. Në bërë që të ta, në në hirtë kojësi se kam një dhe meri. Edhe pronë kërë isha menajt aty, dheri gjithë notët ka nërë në kojësi. Ani? Ani, e të putë ke kaj fletë, e i marë ke erë. E një dhe me të vetë ke. Kure ka dorsme? Shkoj do shka dorsme një ukë. E, nalë me të ka vdu. I ka vduva kërë ka vodën, unë nale mënua më tha. Në kofësha i gjallë, javra rëzitën e dorsmës, jasë i thonë veti më të remeti. Vodën pas thonë? Vodën pas thonë vredë, na vetëm të vëdojnë me shu. Atëve keme pa gjallë dëri mbuve. Dishka na dohet me bon. Pak vodën rru, vodën. Po që kam këtë qybre burtin qafë? Po minqa. Mijgja, ti me mijgjen! Tëjtë shpija më shkretnume. Dalë në fush, fusha gjemon. E oda, edhe kjo një burg i zri i pëm duket. Shka me bo, shka është bo nuk sotë, që bojt bo? Që po dëni me thonë me këta? Unë po dëmë me thonë, basi për gjallë dhe sujta mi aplecu dëshirë në meret, dhe mi aplecu për qërdekuni. Unë gjakën dhe me falë. Qka? Dhe me falë gjakën e pobës. Nej është pirë pule! Mi gjamus. Nej! Ne pa që pasë bab, unë e ku pasë vla. Një falë këti, unë që fali. Ti më ke po më zi se i hasë një majmali. Unë? Ti! O së kërë s'ka dashë. O bonë që vëllës. Të gjithë ju kini deshë, dhe ja kini mëri qërlimin. Pa të dini bre, se kam një akë punë të rritë qitë pullet, e ju shkoni një mani pasaj. E, mozëmakes. Mozëmakes për shpinë tonë, që është ka mefet pa gjenë. Ishni musaqet, e të jemë që të rrani me pësjelak. E pus, bëni pur ka tërë një lesë në do. Mus, o mus, unë jam gjys njeri, kam njës me bom atër. Nejse, lem të tham vetëm dy kjallë. E të kush dorë me marë gjakur e merit, o mus. Ah, valë, bre, musëm qëtë kërën marë gjallë. Zene, bre, zene malë ajo. E ku të qëj në këmarja. E t'asht duhet vriti në ndër i veti. Balë, e ti me që pagoj, bo! Zotni, se lom boni zeneli, qëtë për drejk taj me shku, e më zë të leta po arë që parcimi është të bukës dhe s'ka me besedu me ty. Ku e peti zeneli? Po, Shtehani, kësh pas dhe zveh më arë, po... A i shvetëna me ka? Me një tu, pura.
Fă ui spădu un or. Pe chei, zotni. Asta o mărți ca pădăi can? Doșta ca în fac geau ce-și me pai tu ui. Doșta, nu pădi. Ne tu buat crejt mretinja. Se nu gnde gjoj mă kan, po sa sa aici ca sa t'gry ke mă nëzirës. A një se një bura. Si je ku je ka me binoku. A je si je ka me binoku. Ne mus më metin. A je si je ka me. Hajde ka me rëbujdu. A po mërzitësh? Po qëfar do bije o ka merë dhe mu mërzitë? Uko, pa e dhe një mund dhe bejesh. Tu ka ilnu, Zeneli? A i mu ka ilnu? E unë jam ka ku, pisi kërë i panzian. Ka dhanë e burë. E, qka deshte mi qa ka merë? Si qka deshte nuko, trimi mirë me shumë shokë. Po, po. Primi mi e me shumë shok, e shok, të le fatësoj. Po e tonë kishtë asë janë i sërrejtë, ashtu edhe shokët. Që ashtu është ta merë? Po t'i kujë edhe t'naj që t'i bojnë vo. Ti rejtë di shka gjithmonë me shqipra e ka me fletë. E atëher po thamë shumë shqipo ka mërbinoku, se shumë e lamë që atje ka e pështjelë dhe në rujë se ki me ranë ta, ki me ty qafën dikonë. Dhe s'ka me t'shku gjithmonë kumë dhe mbi ujë. Qyre se është boni herë, dhe s'ta kom zohon rrugën e burë. Bis me vje kesh pe këti zjarë, të tash kësha që në vësapet me ty. Allah i le që je por mëse le që pa pon. Pik falë më të kërësha. Bodrig! Lere më Allah i le. Kësa fjallë shpitem nuk du me në të gjuhet. Qyq rëboni herë. U tërbu i do këtë të kajtë një e kanë fajt. Me kone si buri që të mërshite i ta që kështë nëzirë më të gjaku në babes. Duhet të adini që me pas deshë më të kështë nëzirë. Sa i është? Me konë vend të emë edhe mi cik ishe me ngrej me hasmin. Për pjatë cistit kam e binokot atë që kësha vratë që s'ka faj. Lea, bore, po pe ku si të bo i pafaj aj? I pafaj si bura s'pjazove t'i për dhe mama për musës. Dere si cistat e dikuj këshin me met pa bëk për të upajteshin gjatët. Marku, du. A thonë Marku, zër? Qërë, qërë dhe Marku, bore. Hajde, Marku, hajde! Aleu! Hajde, Marku, hajde! Ku je, vale, kamer, Marku? Ku je? A je, mir, si je! Hajde, Marku! A je, Marku? Hajde, Marku, hajde! Bujro! Ujedinje! Dva tjeta, Marku. Jup! Jep, ja. U njemu ne kam ne zbinaka. Tanka tu na qova halna kam bas ty. A e liku? Shpet po ta fir na qal liku. A u qal po me dojka. Ja marë vale me pa. Në fati shumë dita masiri e shani, ku ashtë bëhe që të ka me binaka, që ajo burra mira, shumë duva. A ti thashe me po dikush, ti qka kreveri. Kret ka tu në shti në haps. Pa i, si jaroni që bon për jaroni mako, apo jo? Sot kom dosh në shkutaj. A ka gjareja? Ti e disone nuk vi bëti oma. A zonë me bo pijanka? Ham me pi, ham pita me shky. Aaaa, pita ka tuna, mua kana shumë. Bile edhe petla me mjolle. Misha pita ka veri. Vo për zhita, mua kana shumë. Ani Marko? A po të ngon ka tuni? Unë se, digjova mirë. Nuk ndi gjova gjoba edhe dajek një. Po e dhe, po që e dhe. Po e dhe, po e një dhe, po me një për gjojnë. Po e dhe.
Kja veri tash masiri e sami një gjurë se po dojnë rrava të vada. Pa ta gjia kujtova si unë po t'ja gjia. Unë mas pari shkova të joca e të vana. Ha, Marko, ti pa joca nesh nuk mundesh. Andre mundesh. Joca qena. A, ma vrera, ki jam një? Pa qëmi. A jesë onë të patron? Po, ku të gjojnë ma të marke? Nuk t'i kamera, te me ona jëtë. Kameri, e se mu në qalnik prita. Në pjera finë se këj pata s'munët. Mi më besë, mësë në metin. Hajtë ka në rrugë e morë. O, zema! Rrugë e morë, Marko. Hajtë rrugë e. Tu nga t'i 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 sprovod, dhe t'i prona keq. Ju prita tu, dhe e sa u shkova, dhe stanica. Jo vrava me njëherë. Prita pak, Dheri sa unë shlova ula, e ju të vana. Por rrugë dhe kje punë. O, mështë me veti. Huk, që u kjo është e që kjo zonë për mdoke që i banë gjokë për mdiska. Me bo me ty. Fol e bjeri shkurt, se në në shpinje ta me pas të ti me pëthuë. Nuk o marrë me ta zbutë zemë, njo. Por njeri gje e kam të ti. Po të përbejnë besën burni, bënja si a bojnë trimët. Me vritë sa me shpejt, ose më letje do i dirë. Njanë më dyshë bënë. A ky i këtë sen? Po. Një amane du më të lanë. Po të përbejnë besë të borit. Mos më daj për e merit. Për anë ti borin me më banë. Letë në këndoj një shqyqe së bashku. Bëllë dhe më të palazjo! Kur dërsh të borë një mram, pra pasëm kam! Rëqë, përgjame! Si ka këtu me ardhë? Në shpijen besë bera shqiptarit, nuk është të një jukë. Kësh bo, si kur me dorë për vërre. Valla vre, në gjitha me s'ti. Po ku jam mërësër që shë shbo? Më shpijen limet. Tre prej ka mirë, ta është më t'jur dorësht me hangër krimet e do. Besa, mire ki. S'ko shka me boj, ka ardhë i kanë të të. E që e ki njetë me pomis tash. Qka ka menu? Ska? Mi a këpot kryt! Thank you.
Sa e bukur ishte ajo kohë. Kur unë, Salihu, ju meri Sadiku rëslimi se ishim së bashku. Zdishim se cila shpi e kujt ishte. Cila nane kujt ishte. Natët vit ishim bashk. Ishim femi. U rritëm e prap ishim bashk. Sa bukur i hante melodia e fyllit, kur i vini mund dhe i meri. Salihu Sadiku rëslimi ato ishim këndës. Kumbonat e deleve dhe gjoshin e përmale, e vashtat, me drapnin dërduar, ndashim për të dhe gjuar. Po ishim krejtësisht e lirë. Zdishim as për skut, as për rëzice. Ju rejshim ata që qanin, dhe dojshim gjithmonë të ishim të gëzuar. E tash, zemra nërë të batë të papëri. E cila nga dalë po shkrijet dhe aty, për aty pikë nga shpikje po mbaran. Po qëfari jetë është kjo, kur një rivi një ditët, orët dhe minuta duke pritë që brendo një skute të arëzoj plumbi, thika po shakica. Sërinu. Prisim pushket, mazabelit. Ani? Ani, qka kisha me bo? Ku njeri i gjallë në kushek? Um shefa mazabelit dërvishit, e erda kësa e rrume këtu. A je gati të njësëmi? Po, adem. Që bëjmë pra? Ishte morkut, për të kam barë. Po, po. Vetë zëmra halas asë i ka plas. Qka me bon? Këtu pas ka qenë këtë pati. Po. Po thonë që flesht e kanë bjellë dhe na duhet me kur. Na me kur? Gjahilat. Edhe se kur sfaruemi deri me njës kishin mund një cita dhe ka merë binokut. Për kështu është kur jemi në shumë dhe drejtë. E s'kemi më fleti atë ku. Grindjet më të vogla përfundojnë me gjak. Për deri sa e që veti, nuk jetë pas marë. Si kur të bëmë edhe cope grim. Sa e dalë nga shkia, nane modër i datë i shajtë të shumë. Ashtu këfan, ashtu këtim. Asë gjumë në sy nuk shtinë, dhe sa të këtem në shkët. E mërë. A fi për që ma vetit? Po, lëmë, po. Në gëndër të imo, shka për prezën? A më për gëndër të mendja për me për tjetër, a? A ti se ta e qashë? Ti së dobu nga panë? Mirë për duar. Vend, vend, për vend. Mirë për duar, për... Që që sa një gëndër? Hajde, më gëndër.
Mirë që në ke osëli. Mirë se u gjeta. Se burra tja pas ke bo. Mi keni kroqet, duke së fëtur me avon dhe atët nukë. Ma dhe ata së të nukë me gjelan. Po e po më dhime të atemi si së fëtur edhe më se. Ata s'ka në që të rgutën se kar kjet. Mirë që, ba një mua dhe të atë vinë. Këtë në shkova të gratë. Këtë mirë. Rëmë se më të pëtë të gjumë, se kretë e shkova dhe ata. Pa të takë me shumë atë të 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 shka përvojnë. A morëm vështë të shpjesë? E përësita një djotë me shiqë. Kështë të qenë më lije i se konë ka shko në ndejtë. Po se që konë, e kanë gjujtë që kujtë. Po, po, për pa të vjenë nuk e kanë qëllu. Vala për s'ka me më rrungë të të troje. A me vra vetën e me shkuve. Sa pare bënë edhe me pa se ka me shkuve. Po që po thu? E din që për atë more nuk o lërgjë. Dy në kshyles, mas 20 vjetë e ndurën gjakën. Sahit, sa te kërështemi po për këtë qka kshiti këtë gjakë. Ne u quë me rëmbë me fmi e shka e tërti. Ta ja mërën mosën, ha sëtë e ha nesë, ha sëtë e ha nesë, te sa bon pare. E pagu një në qënë tërti me pra. Po, po, kamën, kam e rbinakën e pëtë në quë. Ane? Ane në mitë disa mbole që ta të gjumë në bolë e lënë. Iko e Stefan e Ferë kom, sa dit asë një fjallë turkin. Po, ato e kohë zano, pesi ka hish, vëllë pushke për dure se ka hish. A da me të pare të mojë të apo, dhjër gjatë që të hapë. Ah, i meri shkret. Zemra më kanë dhja dit. E lajmë sot dhëtë me vindë në darëshëm. Do t'i bindë të fillën dhe do t'i ishte i këzurëshëm që t'i kurë. Ka qërë! Ümer. Adem. Basmallah. Ümer! Ne mu Adem, sa të ka bu vëzbete e shumë njësë që bi dhëre? Në do më shkullos një jetë të tërë. Se jam rritë. Se jam rritë, taj, që. Një merit vorin më babon. Leto këndoj një qyqës bashku. Në bëve sem, qitë mu s'ka vë presë.
Aden. Une brava i meri. E ti je to për te. Kur të mnerë mali për unerit, vijet shë aty. Ko falë gjaku vlau. A dhe pijet, a u shë vërtojit? Bolo, e vërtitës. Kara e kofë nusja fisnike. A i pa që mus me meti, e kofë sa të basë. Vazhdo me darës me në krusht, dojë regji, binu dojëve brez.